Pas gati 6 muajsh tensioni dhe përplasjesh, kuvendi zhvilloi sot seancën e parë pa bilbila dhe tymuese. Megjithatë, në seancë nuk munguan debatet, pasi Partia Socialiste dhe Partia Demokratike bën përgjegjëse njëra tjetrën për dështimin e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Gjykata kushtetuese rrëzoi kërkesën e Fredi Belerit për të shpallur antikushtetues arrestimin e tij dhe pengimin për të betuar si kryetari zgjedhur i Bashkisë së Himarës. Gjykata çmon se nuk ka pasur cënim të të drejtave të tij. Korrupsion, pastrim parash dhe fshehje pasurie janë akuzat që SPAK ka ngritur zyrtarisht në gjykatë ndaj ish-ministrit Arben Ametaj dhe dy biznesmenëve Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto për çështjen e inceneratorit Elbasanit. Jo vetëm artistët, sportistët dhe shkencëtarët, por pasaportën shqiptare do të mund ta marrin në mënyrë të lehtësuar edhe shtetas të tjerë të huaj, për të cilët shteti shqiptar vlerëson se përbëjnë interes kombëtar. Moneda Europiane Euro ka nisur një tjetër pikjat në tregun e këmbimit valutor, pasi këtë të enjte ka zbritur në nivelin e 102 lekve. Ekspertët thonë se për këtë po ndikon fluksi i lartë i valutës nga turistët dhe investimet në ndërtim. Kombëtarja shqiptare e futbollit mbërriti në Parma, ku nesër do të luajë miqësoren me Kilin. Federata Shqiptare e Futbollit thotë se biletat shiten online, por edhe në ambientet e stadiumit. Sfida transmetohet pa pagesë në ekranin e televizionit Klan.